Hartës së përmbytjeve të fundit dhe situatës kritike në Shkodër i shtuar tashmë edhe gjendja problematike në Shëngjin dhe disa fshatra përreth. Shkaki përmbytjeve në zonën e Shëngjinit kësaj radhe nuk kanë qenë më shkarkimet nga hidrocentralet, por batica e fortetare që ka përfshirë në 24 orët e fundit breg detin në fjalë, pa harruar edhe sasinë e konsiderueshme të shiut që ka rënë në orët e fundit. Uji ka depërtuar në brendësitë e qytetit të Shëngjinit ku institucionet vendore në bashkëpunim me forcat e policisë kanë evakuuar 10 banorë, të cilët kanë zgjedhur të strehohen tek të afërmit e tyre. Ndërkohë probleme po kaq të mëdha janë vërejtur edhe në fshatin Kun, ku edhe këtu lartësia e ujit ka arritur deri në 50 cm, e ku evakuimi i disa familjeve ka qenë vërtet i pashmangshëm. Dalja e detit vazhdimisht del. Këtu në fakt veni është që ka kanë gjithmonë me përmytje, por a ka ardhë koha për me vunë dorë, ka ardhë koha. Djali jem për të thëmën ty, ka hinë 30 cm ujë, shpije ka lëshua me gjithë kalamajt e ka ikë në Shëngjin. Po, shpijet tjera, më në nësu ka hinë ujë, po bolan është të gjithre shpijet, liqenë është, ujë është liqenë. Raportohet gjithashtu edhe blokimi rrugës që lidh ishull Lezhën me fshatin Kun, e cila nuk mund të kalohet nga mjetet e tunazhit të vogël. Dëmtimet të konsiderueshme janë vërejtur edhe në disa biznese private pranë bregdetit të Shëngjinit, ndërsa një nga rrugët kryesore të kësaj qytetësi është përmbytur totalisht. Personeli i emergjencave civile në Lezhë ka bërë me dije se janë vërejtur dëmtime të rënda në murat mbrojtëse të bregdetit të Shëngjinit, si pasojë e erës shumë të fortë si dhe forcës së madhe që kanë pasur dallgët e detit. Çarja e mureve mbrojtëse e ka bërë më të lehtë depërtimin e urave detar, si pasojë e baticave, por në brendësitë të Shëngjinit.